Tani, si ka mundësi që Bibla, Skriptura, Sola Skriptura, flet për një krishtlindje që ka ndodhur dikur rreth pranverës, dhe tani krishtlindjet na vijnë në dimër. Tani na shpjegoi pastori këtë se ku e gjetën ungjillorët që krishtlindjet janë 25 dhjetor, se në Bibël nuk ka datë krishtlindjesh. Se në Bibël nuk ka datë krishtlindjesh. Se në Bibël nuk ka datë krishtlindjesh. Dhe para sa të fjalën të thasë pastori. Por ka datë Pashkës në Bibël. Ka datë Pashkës. Po jo, fjalën flas për krishtlindjet. Po. Pastaj është pyetje tjetër pse i festojnë Pashkët me katolikët, dhe s'ka një datë të tyre, po atë do ta bëjmë debat kur vi Pashka. Ti jemi gjallë deri atëherë se Covidi vazhdon të jetë për dall. Dgjoj. Çani më thon, para se të jap fjalën të përgjigjet pastori për pyetjen që bëri Curi, më thot dikush, Çani, thuaj pastori, si ka mundësi që ju e dini lindjen e Krishtit dhe nuk dini vitin e lindjes? Ku Luka, Gjoni, Mateo nuk bien dakord me vitin e lindjes, njëri i thot se Jezusi lindi 3 vjet para erës sonë, tjetri i thot lindi 7 vjet Dhe tjetëri 2. Para rëson. Êshtë histori tjetëra, jo, a e të pranojnë në krishterë. Pastori i shërben kishës vetë, kurse Curi e di historinë, por nuk e thot. Trungu i krishterë është i përbërë nga kisha katolike e Romës, kisha ortodokse, kisha lindjes, po? Dhe kisha protestante e reformacionit. Historike tani, në 510 nuk do të thosha me gjithatë? Data 25 jetor nuk është data e lindjes e Krishtit, sepse nuk kemi dhëna historike mbi datën. Data 25 jetor nuk është data e lindjes e Krishtit, sepse nuk kemi dhëna historike mbi datën. Data 25 jetor nuk është data e lindjes së Krishtit, sepse nuk kemi dhëna historike mbi datën, po kemi dhëna historike mbi personin. Unë fola për personin e Krishtit, nuk fola për datën e lindjes së Krishtit. Dhe unë fola për tregimin, unë fola për historinë e Krishtit. Historia e Jezusit Nazaretit është e vërtetë. Vendi i tij lindjes është i vërtetë sepse është i dokumentuar. Me ikur nga data. Po, po do të vjen një dyshim, pastaj unë nuk flas për datën, po pse pranon këtë gjë? Po jo, pra jo, nuk ka një datë. Po e thash pra që nuk ka një datë. Po e thash pra që nuk ka një datë. Po e thash pra që nuk ka një datë. Më mirë pse ra dakord. Data është është dakord. Gabim që ra dakord. Kisha data është dakord. Antibiblike. Data 25 dhjetor është datë antibiblike, sepse Bibla thot që ditën që lindi Krishti ose atë natë që lindi, barin ta thash edhe një herë pokullosni dhënd jashtë dhe dhënd nuk është fare, jo, nuk është antibiblike. Po dëgjoni ëngjëjt në qiell që këndonin himne angjëllore. Çfarë prallë, pa marrë. Përveç kësaj, se pastori nuk e di se ka filluar historinë shumë vonë, unë nga pastori them, sola scriptura, vetëm shkrimi. Ku është në Bibël se nuk është data 25? E pranoj dhe e që thështë. Nuk... Në kulturën pagane të Romës, i nderuar janë, data 25 ishte dita ku festohej pikërisht festa e këti solstici, festa e dritës, festa e diellit. Festa e diellit. Festa e diellit. Festa e ditës. Dhe për katër për tre shekuj të pagane dhe prandaj vuri kisha. Për tre shekuj të pagane dhe prandaj vuri kisha. Për tre shekuj të pagane dhe prandaj vuri kisha. Por kemi një problem përveç datës edhe Pashkës. Edhe Pashkën e mbajtën me festojmë bashkë me katolikët. E mbajnë gjithsej po. Patjetër, po kemi problem të madh, sepse shikojmë që përgjatë shekujve, deri në shekullin e 16, religjioni krishter, feja krishter, mori ndër traditën e saj shumë element nga kulturat pagane. Po kemi problem të madh, sepse shikojmë që përgjatë shekujve, deri në shekullin e 16, religjioni krishter, feja krishter, mori ndër traditën e saj shumë element nga kulturat pagane. Po kemi problem të madh, sepse shikojmë që përgjatë shekujve, deri në shekullin e 16, religjioni krishter, feja krishter, mori ndër traditën e saj shumë element nga kulturat pagane. Urdhrimi i dytë. Edhe vetë krishtlindja është festë pagane, pra. Edhe vetë krishtlindja është festë pagane, pra. Edhe vetë krishtlindja është festë pagane, pra. Pse se odhët poshtë dhe këtë, e disa të bukur do ishtë po të kështë edhe poshtë dhe këtë. Të kështë thënë, kjo nuk është biblike fare, është antibiblike,